Mirë është momenti të flasim për politikë për mes një nga 77 mënyrët e mosbindjes civile. Kjo ishte edhe ajo çfarë Partia Demokratike tha dje, kjo e fundit paralizoi Shqipërinë duke protestuar, e përqendruar kryesisht në 6 akse rrugore të Shqipërisë. Protest kjo e cila zgjati për 3 orë dhe ishte në fakt akti i dytë i mosbindjes civile organizuar nga opozita pas mosbindjes civile të parë, që në fakt u mbajt me datën 7 tetor. Këtë herë opozita, siç thash, protestoi duke bllokuar 6 akset kryesore, konkretisht digalimin e Kamzës, rreth rrotullimin e Shkozetit, Bradasheshit, Rogozhinës, Levanit dhe Milotit. Kur i kujtohet këtu që pati edhe tensione, ndoshta jo të larta, patëm një përplasje të vogël midis protestuesve, por edhe oficerëve të policisë, patëm disa djegje gomash, por në përmbyllje mund themi që ishte një protest paqësore. Por për diskutuar më shumë dhe për të kuptuar në qoftë se opozita vërtet i arriti qëllimit në protestën e djeshme, diskutoj me Jola Hyze, e cila është sekretare marrëdhënieve me publikun në Partinë Demokratike. Jola, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Jola, siç thash, nisim bisedën për të bërë edhe një bilanc asaj çfarë ndodhi dje, çfarë fitoi PD-ja atje. I thirrët qytetarë në një mosbindje civile, por nga ana tjetër ju e respektuat atë 3 orashin për cilin kishit marr leje, thënë disi. Marr leje nuk funksionon. Nuk funksionon, nuk merr leje për protest. Nuk merr leje për protest. Sepse është e drejtë çdo qytetari dhe një qytetari vetëm tiet, ka të drejtën e tij legjitime nga Konventa Evropiane e Drejtave të Njeriut që të protestojë. Ta thot atë për çka ai ngrihet dhe për atë çka ai nuk pranon në tërsi. Kjo është një nismë me cila ka nisur shumë herët, pra vargu i mosbindjes civile dhe mesazhet që transmetoi pikërisht dje ishin shumë të forta. Po përballemi me një shoqëri e cila në realitet, pra në përditshmërinë e saj, përballet me skamje, përballet dita ditës me pandueshkushmëri të individëve të cilët bëjnë të fortin, kemi banda dhe kemi nga ana tjetër njerëz janë pensionistë të cilët mezi shtyn fundin e muaj dhe presin unë e kam thënë dhe vazhdoj të arithem rastin e gruas e cila u vetë tentoj të vetë digjej për pare bashkisë dursit sepse nuk arrin të dot të përbalon të asgjë. Pra, jemi në një loj shoku psikosocial o ekonomik në cilën shqiptarët janë zhytur dhe nuk përgjej një formë apo një mënyrë për të dalë jashtë kësaj vorbule, e cila në tërsi është një presion shumë i madh shoqëror. Sepse edhe gjatë ditës së djeshme është e vërtetë që ne respektuam pjesën e 3 orarshit, por gjatë gjithë ditës pati një shtyrje nga policia që kërkonte ta mbyllte më herët protestën. Patjetër, sepse në fund të kuar diku rreth orës 7:30, të pasdites, pati dëshirën shumë të madhe për ta përmbyllur protestën dhe kjo tregoi më së miri mosbindja në këtë lloj pjesë e vlen. Që protestën e nisun dhe e përfundoi atëherë kur unë dua ta përfundoj, jo atëherë kur don ta përfundoi policia. Dhe nga ana tjetër gjatë gjithë ditës së djeshme ka pasur një presion nga policia e shtetit, duke artikuluar në të gjitha mediat faktin që do të arrestoheshin të gjithë ata të cilët do të bënin bllokimin e rrugëve. A që ky një lloj presioni që ndikoi ke qytetarët, me sa pat qytetarët ishin aty dhe nga ana tjetër mesazhet që disa pritura u shoqëruan në komisariat mbrëmjen e kaluar. Po u shoqëruan në mënyrë të drejtë apo të padrejtë. Është në të gjithë botën shoqërohen protestues. Nuk është ndonjë gjë e jashtëzakonshme. Do të ishte e jashtëzakonshme nëse këta protestues kanë provokuar policinë, ndërkohë që kjo gjë nuk ka ndodhur. Madje ata thonë të kundërtën që janë provokuar, prandaj kanë reaguar nga policia. Dhe kjo është e vërtetë sepse unë mund t'ju them edhe rastin në Durrës, në cilin ne kishim paralajmëruar deri diku që do të kishte protesta dhe qarkullimi tentoi të vijonte. Ndërkohë që vetë qytetarët ishin aty dhe nuk e lanë këtë lloj gjëje të bëhej. Pra, ka pasur një lloj tentative nga ana tjetër, por qytetarët nuk kanë rënë pjesë e këtyre provokimeve. Zënjusaj, po çfarë ndodh me ata që janë shoqëruar? Se ne mendojmë që një protestues si ka bërë llogaritë që protesta mund të ketë edhe këtë, mund të marrë këtë trajt. Çfarë ndodh me ata sot që janë shoqëruar? Ne kemi parë që dje rastin e zotit Alizoti, i cili qëndronte jashtë një komisariati dhe insistonte që zonja që ishte shoqëruar nga policia të dilte prej aty. Pra, janë ndjekur nga vetë ata që po i drejtonin në një farë mënyrë protestat. Atëherë, jo vetëm nga ata, po do të ndiqen nga gjithë Partia Demokratike, sepse pra, mbani përgjegjësi.
Po normale, sepse në fund të ditës opozita është për qytetarët. Nuk është në tërsi për një vend apo për një karrike në cilën duhet ulet njëri apo tjetri. Në tërsi, ne duhet jemi, ne nëse kërkojmë pjesën e qeverisë teknike, duhet kuptojnë njerëzit diçka të vetme. Në kushtet në cilët ndodhet Shqipëria aktualisht që ne flasim, nuk mund të ketë zgjedhje të lira. Dhe kjo nuk bëhet që të vi Jola dhe të hiki X-i. Nuk është ky qëllimi. Qëllimi është që në përditshmëri ajo që ndodhi për shkakun me Ervin Seljanin. Unë jam sekretare marrëdhënieve me publikun, zoti Seljani ka qenë sekretar i aksionit qytetar. Që do thotë, në përditshmëri detyra ime kryesore është pikërisht çfarë të denoncojë rastet konkrete që qytetarët sjellin tek unë. Ama unë jap indicie të gjithë institucioneve përkatëse për të marrë dhe ta ndjekur këtë lloj rasti. Jo që në fund të ditës të përfundoj unë pas hekurave. Pra absurdi ka arritur deri në aty sa i dhunuari dënohet, ndërkohë që dhunusi është jashtë i lirë me kokën lartë. Pra, në një Shqipëri ku në përditshmëri çmimet e shportës rriten, në një Shqipëri ku në përditshmëri ti nuk je i lirë, ti merë dhe nëse flet me qytetarë çdo mëngjes, ata ndjen të tensionuar kur nisen për vendet e tyre të punës, sepse siguria e jetës është e pasigurt. Pra, ai ndjehet i pasigurt nëse fëmia e tij do të jetë mirë në ato shkolla të cilat Bashkimi Evropian ka dhënë fonde, dhe në fund të ditës këto fonde janë futur në xhepat e kujt? E atyre të cilët duhet i menaxhonin për cilë këtë lloj shërbimi dhe marrin i përrojnë këto ditët e fundit fushatave. Pra, qeveria teknike shërben për gjithë secili nga ne. Sepse ne, në vend që shteti të marrë dhe të kontrolloj atë që është rendi, shtetin sot dhe ligjin sot po e bëjmë bandat. A janë të gatshëm qytetarët që të kthehen në komunizëm? Ne jemi në komunizëm në momentin që flasim. Secili nga ne, një nga eurodeputetët dje, bëri një deklaratë në cilin thonte Rama po më monitoron. Pra ne monitorohemi nga Rama. Atëherë, nëse jemi në këto lloj faze, çfarë ndryshimi ka komunizmi në tërsi? Pse janë të heshtur shqiptarët? Shqiptarët nuk janë të heshtur. Por shqiptarët janë të tulatur, janë të shushatur nga ajo që ndodhë në përdiqëmë. Ndoshta jo shqiptarët janë të lotur dhe nuk besojnë ndoshta as tek qeveria aktuale dhe partia majoranca, por nuk besojnë ndoshta as tek opozita. Dgjoj, është e vërtet deri diku, sepse dhe opozita ka pasur gabimet e saj në tijet e 4 vite. Ka patur dhe është akoma në efektin atyre politik bërje. Pa qartësive që kishten, me thënë të drejtë. Me thënë të drejtë. Nuk është është aq e konsoliduar sa presupozohet se jë. Nëse ju kujtoni, në vitet në cilat ka qenë në pushtet Partia Demokratike, njerëzit flisnin dhe flisnin në gjitha llojet e formave dhe mënyrave. Ishin shumë të lirshëm. Dhe rrugët nuk pagueshin me aq sa paguhen ditët e sot me një rrugë në tërsi. Një shërbim i cili ipet një qytetari nuk paguhet me të njëjtën kosto që paguhet sot. Sepse kjo qeveri erdhi me lajtmotive shumë të mëdha, do të cilët e shëndetësi falas, por aktualisht që flasim kemi rastet e onkologjikut, të cilët jo vetëm shërbim nuk i jepet, por i gjithë sistemi tallet me pacientin, ku njerëz dhe qytetarë të cilët jo vetëm duhet përballen me ankthin dhe stresin e këtyre sëmundjeve, sepse janë humbje të mëdha, duhet përballen dhe me një sistem në cilin tallet, qoftë ai mjeku, sepse nuk ka zgjidhje tjetër, sepse vetë sistemi dhe ministria përkatëse e shëndetësisë nuk i ka dhënë atë lloj aksesi që ai duhet të ketë në kryerjen e profesionit. Po pra, Jola, po ajo çfarë ju kërkoni është qeveri teknike. Unë vërtet nuk dua ta paragjykoj opozitën, por përmes kujt, çfarë keni në dorë ju, çfarë armë instrumenti keni ju në dorë që ta ulni Ramën dhe të bjerë dakord për qeveri teknike? Pa Ramën s'bëhet. Ajo që ne kemi ende në dorë është fjala. Ne po mundohemi të mbajmë gjallë fjalën e lirë. Ne po mundohemi të mbajmë gjallë atë që është liria, sepse aktualisht që flasim, nëse ne shkojmë një lloj si në zgjedhjet e 2021-shit, si në zgjedhjet e 2022-shit. Po me kushte tashmë as pak të favorshme nëse i referojmë liderëve politikë të opozitës. Me kushte të pa barabarta, jo vetëm ke pjesa e liderëve të opozitës, sepse të mbash ti kë të arrestuar, të pranojmë që situata pa zakont dhe pa fakte nuk ndodh përgjithsisht. Përveç se në Shqipëri ku aktualisht po kthehet në mod edhe kjo pjesa e arrestimeve në tërsi. Por, shitblerja e votës është e faktuar dhe askush nuk është marrë me të. Nga ana tjetër, kemi ndërhyrjen e bandave, gjë e cila po faktohet dita ditës, dhe askush nuk ndërmerr asnjë lloj mase. Pra, si mund të shkosh
ka nga ana tjetër presioni administratës publike, të cilët e pranojnë në Z, që ndodhen pikërisht dhe janë shumë të stresuar në çfarë ndodh në përditshmëri dhe janë nga ato njerëzit më të pasigurt aktualisht që flasim. Pra, si mund të shkojmë ne në zgjedhje në këto lloj kushtesh? A intereson Ramos apo jo? Duhet i interesoj, sepse kryeministri në fund të ditës është ai person i cili zgjidhet nga populli për popullin. Dhe ai duhet zgjedh përpara interesit personal atë që është interesi kombëtar. Dhe nëse shqiptarët në 2021-shën kishin frymën deri diku të shpresës, në 2022-shën pati një gjë tjetër, e cila vjen si pasojë e gjithë presioneve si pasoj e gjithë ndërhyrjes administratës shtetërore. Ne kemi raste ku vetë drejtorët ishin të ulur në tavolinat zgjedhore. Atëherë ti numrohesh si puna e gjermanëve dhe partizanëve që numroheshin ndërkohë që kryeshin aktivitetet e tyre. Si mund të jetë i lirë? Si mund të marrë frymë lirisht? Pra, zoti Rama, në fund të ditës unë e kuptoj që të vjedhësh është prioriteti i kësaj qeverie, por në çdo gjë kthehet në bumerang një dit. A mund të jetë ky momenti? Nëse qytetarët do të zgjedhin vetveten dhe të ardhmet e fëmijëve tyre në radhë parë, jam plotësisht e bindur që dhe vazhdoj ta them dhe do ta them deri ditën e fundit, sidomos me atë çka po ndodh në Durrës me mbetje toksike, qytetarët që janë ata që javën e parë të qeverisjes Rama e bën zotin Rama që t'i dridheshin gjunjët. Janë të vetmit ata të cilët duhet të reagojnë për vetveten, qoftë kjo jo për opozitën, jo për individin, po sepse ai çmimi i asaj bukës kushton dhe rëndon pikërisht në xhepat e tyre. Ato taksat të cilët rriten, rëndojnë pikërisht në xhepat e tyre. Janë të kërcënuar me vendin e punës. Janë të kërcënuar dhe janë 100% të ekspozuar ndaj agresivitetit të kësaj qeverie. Nëse ju thoni që keni presionin e fjalës, por nga ana tjetër dje u tha më shumë se sa dy herë që protesta mund të shkonte edhe deri në shtëpinë e kryeministrit në Surrel. Është kjo forma e duhur për të shkuar drejt një qeverie teknike për të patur një revolt qytetar? Kemi parë të ndodhur në Francë, kemi parë të ndodhur në Greqi, por në raste ku ka kulmuar protesta. Zoti Rama po vjen në shtëpia të gjithë secilit prej nesh. Çdo ditë. Pra, mund të jetë një plan në një form apo në një tjetër. Po pse jo? Pse duhet të jetë i paprekshëm kryeministri i një vende? Po si ndoshta shtëpia e bën atë, shtëpia e tij është simbol për kombin? Ndërkohë që porti i Durrësit është simbol kombëtar dhe rajonal dhe është i drejta e kryeministrit që të marrë të bëjë çfarë dojë me të, ta shesi dhe ta blenë momentet që ka interesa personale? Kjo duhet provuar, po. Xhepat e pensionistëve, institucion që i përket Partisë Socialiste apo në zyrën e tij, në zyrën e kryeministrit, do të ishte më natyrshme si protestë sa të shkohet në shtëpinë ku ai është me gruan dhe djalin e tij? Po pse, ne nuk jemi me fëmijët tanë shqiptarët, nuk janë çdo ditë me familjet e tyre në momentin në cilin i mungon buka e gojës. Nuk janë çdo ditë në shtëpijat e tyre ku i mungon një rrog apo i mungon një ardhur, ku për çapën e bukës ai është i detyruar të japë atë votën për 4 vite. Nuk janë të cënuar shqiptarët, pse bëhet i paprekshëm Rama? Pse duhet ketë, a ka frikë Rama nga kjo lëgjë, është i gjithë pushtetshëm në momentin që flasim. Paprekshëm jo, por në Parim është i zgjedhur i popullit. Në Parim është i zgjedhur nga zgjedhjet të cilat janë të vjedhura, nga zgjedhjet të cilat nga ana tjetër janë të korruptuara, sepse kemi shitblerjen e votës. Pse duhet shkoj një kryeministër i cili është kaj shumë i dashur nga njerëzit, të shkoj dhe të shesi dhe të blej votën? Pse duhet shkoj në një formë apo në një tjetër të zgjedhi një listë e cila, po marrë rastin e listës së Durrësit, ku janë këta ish deputet aktualisht që flasim? Pra, nuk ka pyetur dhe nuk ka bërë llogaritë se çfarë i intereson njerëzve. Qëllimi i tij kryesor ka qenë në një mënyrë apo në një tjetër mua më duhen këto vota. Zgjidhini si të doni dhe merrini si të doni. Pra, nuk ka vënë interesin kombëtar përpara interesit personal. Atëherë pse shqiptarët duhet vënë interesin e Ramës përpara saj që është përditshmëria dhe ajo që është demokracia dhe ajo që është e ardhmja e fëmijëve të tyre? Nisi nga fakti që është ngjarje që s'ka ndodhur në vendin tonë. Pra, unë nuk besoj që kanë shkuar ndonjëherë në shtëpinë e Zotit Berisha për të protestuar. Nuk kanë ndodhur në vendin tonë. Në situatën aktuale ku është që shkojnë për ta mbështetur. Në 34 vite demokraci nuk ishte ndodhur ndonjëherë, edhe që të arrestohet një tashmë deputet i cili tha të vërtetën. Nuk ka ndodhur ndonjëherë të merret dhe të burgoset një lider opozite sepse i duhet
të më njanohet që Rama ta ketë më të thjesht lojen. Ne nuk protestojmë në këtë lloj fakti për interesat të Berishës apo të Ilir Metës. Ne protestojmë për atë çka është liri, për atë çka në paraarsi tan, sepse kjo vjen që nga komunizmi, dikur internoheshin, dikur burgoseshin, pikërisht për fjalën e lirë. Pra një gjë po vonin ndodhë. Ne jemi rikthyer pikërisht në këtë lloj. Jo, këtë nuk e kam kuptuar dhe un kam pyetur çdo përfaqësues të opozitës në bisedat tona të përditshme në studio dhe akoma nuk kam marr asnjë përgjigje. Tani a është e qartë opozita në atë çfarë po kërkon, sepse nga një herë mund të interpretohet sikur opozita po kërkon një qeveri teknike, që përmes qeverisë teknike të liroj emra që ju përmendë, Salianin, Berishën, ndoshta edhe Metën, sepse do ndalen pak edhe Meta. Apo qëllimi i opozitës në vetvete është që të vinë në pushtet, edhe ndoshta vendi ynë të pësojë një rotacion, sepse interpretimi që i jepni edhe përmes protestave nganjëherë duket sikur protesta bëhet për interesë liderëve dhe eksponentëve kryesor të Partisë Demokratike, jo për popullin në të vërtetë. Atëherë, një qeveri teknike. Unë po bëj një lexim, nuk po bëj interpretim. Jo, jam plotësisht dakord me ty. Dhe kjo duhet sqaruar. Lironi Berishën, lironi Salianin, lironi Metën, këto janë thirrjet tuaja. Duhet të kuptoni një gjë, një qeveri teknike në vetvete nuk është se ka funksione të jashtëzakonshme vendimarrje, apo është thjesht një qeveri monitoruese, që do të thotë mban disa standarde, nuk lejon që të ndodhin këto apo ato fenomenet të caktuar. Pra duke zgjedhur pikërisht njerëz teknicianë që kryesisht bëjnë si duhet detyrën e tyre. Nuk është çështja sepse në 6 muaj që kanë mbetur tashmë duke hequr atë 45 ditëshin elektoral bashkë me ditën e zgjedhjeve dhe gjithë të tjerat, nuk kanë mbetur më kohë mjaftueshëm që një qeveri teknike të bëjë mrekullira. Në momentin e që ne flasim, ne duam thjesht sigurinë, garancinë që këto zgjedhje do të jenë aty ku duhet. Nuk arrihet nëpërmjet qeverisë teknike e lirimi i liderave. Rotacioni po, sepse nëse ti krijon të gjithë kushtet e përshtatshme për barazi, për të shkruar drejt zgjedhjeve në formë të barabartë, atëherë kjo mund të sjellë rotacionin. Dhe kjo i takon të gjithë qytetarëve që në fund ditës, në momentin në cilin marrin frymë lirisht, kanë të drejtë të zgjedhin atë që duan. Ndërkohë që shqiptarët një pjesë e tyre kanë zgjedhur të shkojnë jashtë Shqipërisë. Përsa Rama, aktualisht që flasim, kur nuk u kujtua për ta, në momentin në cilin ata ishin këtu, tani po shkon dhe po bredh gjithë Europën, Zoti Balla, për t'i kërkuar votën, po kur ishin këtu, pse nuk diti në një mënyrë apo në një tjetër tim bante këta njerëz që ishin të shtresës mesme, sepse aktualisht që flasim që nga 2014 e tutje, kanë ikur njerëz të cilët janë të shtresës mesme, të cilët janë intelektual, nuk ikim vetëm për probleme ekonomike. Po, doli... Masiviteti është problem ekonomik, por po ikëm dhe po shuhet e gjithë shtresa e mesme. Besoj, keni parë artikullin që ishte kishim një tkurje të përqindjes për sa i përket shtresës pesëtare në Shqipëri. Tek vota e diasporës është e vetmi arisi, nëse mund ta quajmë kështu në zgjedhjet e ardhshme. Unë besoj që diaspora merr frymë ndryshe. Ndoshta një vot e pandikuar, saç mund të ndodhi me atë votën që është bler deri dje me një thesë miell në Shqipëri. Unë, do të them, çdo njeri ka dyshimet e veta edhe për sa i përket kësaj çështje, për faktin e vetëm se si do të menaxhohet e gjithë situata dhe prap kalojmë tek qeveria teknike për pjesën e rrugës dhe sigurisë së këtyre zgjedhjeve. Por unë mendoj që ata që janë jashtë Shqipërisë arrin ta shohin pak më ftohtë të gjithë situatën. Kuptohet që dhe atje ka militantë, kuptohet që dhe atje ka njerëz që kanë një synim, kanë bindje, kanë ndikuar nga Shqipëria. Por në tërësi ata kanë prindrit e tyre këtu. Dhe arrin të kuptojnë që një pensionist nuk arrin do t'ia dalë pandimën që i çon secili prej tyre në fund të muajit. Pra arrin të kuptojnë që ajo siguria dhe i gjithë stresi, ajo brenga që kalojnë prindrit e tyre në përditshmëri, mund të mos ishte nëse Shqipëria do të ishte ajo që ofron Europa sot. Pra, unë mendoj që diaspora do të jetë ajo që mund të sjellë ndryshim, sepse diasporat zakonisht e ka treguar historia, janë ato të cilat në tërsi kanë bërë ndryshimet e mëdhaja, sidomos në Shqipëri. Por pa u prekur nga propaganda dhe pa u prekur nga manipulimi komunikativ. Jo, më trego pak, përmes asaj çfarë pam dje, dëshmohej me sy të lirë që prezent në protest kryesisht ishin simpatizantë të Partisë Demokratike.
të pyetur nga gazetarët, edhe ata e dinin se çfarë donin. Donin rrëzimin e Ramës, por donin dhe ngritjen e Berishës. Kishte edhe një emër tjetër që përmendi që së fundmi është arrestuar. Protestua dje edhe për ish prezidentin e Republikës, zotin Meta? Atëherë, të njëjtën pyetje më është bërë edhe kur është arrestuar zoti Saljani. Mosbindja civile është një protest i cili ka filluar... Protestoni për Saljanin, protestoni ju për Saljanin. Jo, duhet ta nisë në këtë lloj logjike. Po për Metën apo për... Duhet ta nisë në këtë lloj logjike. Mosbindja civile është një vendim i marrë shumë më herët se sa të ndodhin pjesa tjetër kronologjike i të gjitha gjërave. Për zotin Saljani, unë protestoj nga mëngjesi në darkë për një arsye të vetme. Vrarjen e çfarë? E fjalës lirë. Ato që është ardhmja e kombit, sepse zoti Saljani është një 36 vjeçar i cili vetëm i ka dhënë Shqipërisë, nuk ka marrë ndonjëherë nga jo. Për sa i përket zotit Meta, në fund të ditës, ai është lider i partisë ti. Dhe në këtë lloj pike, të gjithë... Por është aleati juaj. Patjetër që është aleati jon. Dhe politikisht, këta njerëz po merren të klapohen pikërisht për mos lënë procesin e zgjedhjeve të lira. Për të marrë dhe titulatur deri diku shqiptarët. Ne protestojmë për të drejtat e shqiptarëve. Ne protestojmë për atë që është përditshmëria e gjithkujt. Ne protestojmë për arsimin e munguar, për sistemin e shëndetësisë, për privimi i asaj që është frymarrja. Sepse sot edhe ajrin po fillojnë të na kushtëzojnë me mbetje toksike që po vinë në Durrës, nuk do të kemi më as ajër të pastër, duke qenë se bregdeti favorizon në ajrin e pastër. Këto na e kushtëzojnë qeveria sot. Na thonë neve që jetojmë në Tiranë, që e bëjmë për ditë. Gjë e fundit që duam të bëjmë është të shohim mangësi apo detaje në protestën e opozitës, sepse për qytetarët patjetër që është një moment i mirë, për sa kohë kemi një protestë qytetare. Por ajo çka pash në zërin qytetar që i kishte qenë shqetësuese është mënyra se si organizua, se si ata drejtues politik apo qoftë edhe politikanë transition të Partisë Demokratike, makina me të cilën erdhën dhe zun rrugën. Pati shumë diskutim për makinat e kushtueshme, të cilat u parkuan për të bërë atë qëllim të caktuar, po nga ana tjetër, duke u nisur dhe nga situata që është çifti Meta kryemadhi, edhe duke u nisur dhe nga ajo që ka ndodhur me eksponentët të rëndësishëm të majorancës. Jeni ju të gatshëm të kaloni në filtra për hetim pasuror në mënyrë që të kuptojmë se cila është alternativa më e mirë për këtë popull? Unë mendoj që gjithsesi nga ne mban përgjegjësitë veta për gjërat që ai bën në tërësi. Pjesa e nuk duhet të jetë shqetësuese se kush makinën parkua ku, kur thelbi i gjithçkaj është komplet tjetër kund. Unë e kuptoj që janë opozite dhe nuk kanë patur role në cilat duhet të kufizohen. Protesta e ditës djeshme dash tejet shumë mesazhe. Dhe këto mesazhe deri diku për t'u anashkaluar në tërsi edhe nga pjesa komunikative, zgjidhet që të atemohen nëpërmjet këtyre lëvizjeve. Pra, unë thelbin... Të ishin komente që vinë komente nga rrjetet sociale, kryesisht nga të njerëz që protestat i shohin nga televizori, apo marrin dhe reagojnë nga Facebooku. Pikisht, protesta djeshme nxiti më shumë bezdi, apo i frymëzoi njerëzit? Kjo është me shumë rëndësi, sepse aksioni juaj opozitar vijon, ju keni pakën këtë bëtë publike mbrëm, që mund t'i shkoni Ramës edhe deri tek shtëpia, po duke parë atë çfarë ndodhi mbrëm, mendoni që në protestën e radhës do ketë më shumë përfshirje, apo njerëzit do stepen, sepse ngelën, ngecën në mes të rrugës për orë të tërë. Ngecën në mes të rrugës për orë të tërë, ndërkohë që ishte njoftuar që do të ndodhte kjo. Pra, në tërsi, ajo është sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi që do të vi hap pas hapi dhe njerëzit do fillojnë të mësohen pikërisht që kur ka një protest, në tërsi respektohet edhe drejta e tjetrit për të protestuar. Dhe në vend që vazhdoj të them të ulen kafeneve dhe të fillon të thonë, kjo nuk shkoj, ajo nuk shkoj, apo të ulen në studio nga ana analitike dhe të thonë, nuk din të bëjnë këtë, nuk ditën të bëjnë atë, unë i ftoj të gjithë që mund të atashohen dhe mund të japin opinione konkrete se si mund të bëhet edhe më mirë kjo lloj proteste, se si mund të bëhet edhe më masive, sepse është e kollaj të ulesh nga televizori, edhe nga kërtuku, dhe të tregosh se cila është forma.
është shumë e vështirë të dalësh atje, të jesh krah qytetarëve dhe ti thuash të vërtetat pa pasur frikë që mund të arrestohesh. Jo, duket sigurt biseda nuk do përfundoj kur nëse i referohemi edhe situatës aktuale politike në vendin ton. Ndoshta edhe ata qytetarë të cilët e ndjekin protestën nga televizori kanë pikpyetjet e veta, edhe mund t'u japim të drejtë, nëse shohin një deputet të Partisë Demokratike i cili është aty për protestuar për makinën e tij kushton sa e gjithë lagja ti shikuesi, në fakt mund ta humbas pak edhe më vjen shumë çudi dhe më vjen mirë një gjë. Nga e gjithë protesta në tërësi u bllokuan 6 akse dhe pati shumë njerëz, pati goxha pjesëmarrje, pati reagim nga ana tjetër. Bëhet lajmi kryesor i gjithë këti lajmi që ka marrë dhe duhet marri të gjithë këmbët e botës për të marrë dhe për hapur, ngeli gjithë gepi, ngeli tek makina X-it apo Y-lonit. Në besoj, Ula, ne jemi marrë shumë gjatë me makinat e deputetëve të majorancës. Për ndaj, undalëm një moment vetëm. Ideja, pra shumë ideja është lajmi i ditës për mua, nuk duhet jetë makina e X-it apo Y-lonit, por duhet jetë ajo që kërkojnë qytetarët. Të mos heqim vëmendje nga ajo që është parësore për ta çuar aty ku do donte vetë. Mendimin dhe kohën tuaj dhe ju presim sërish për të komentuar dhe zhvillimet e tjera, ndërkohë kemi rritur në fund, do të shihemi nesër në 7:05.